Punësimi është një ndër hallkat kryesore që ndihmon në zhvillimin e vendit. Edhe në qytetin mbretëtar, shumë të papunë i drejtohen zyrës rajonale të punësimit për të gjetur një vend vakant në një sektor punësimi. Sipas drejtorisë së zyrës kombëtare të punësimit Durrës, Idrit Buka, aktualisht shifrat e të papunëve arrin deri në 6000, ku mbi 50% janë mbi moshën 50 vjeçare. 6000 punëkërkues të papunë janë regjistruar sot në sistemin ton, ku mbi 50% e tyre janë mbi moshën 50 vjeç. Dhe neve kemi marrë një nisp që të punojmë me shkollat e mesme profesionale, ku qyteti i Durrësit ka dy shkollat mesme profesionale, Beqir Çela dhe Hysen Çelën. Neve punojmë edhe me qendrat e formimit profesional, ku për vitin 2021 kemi dërguar të kjo qendër e formimit profesional pavarësisht 600 punëkërkues për punë, për të formuar profesionalisht edhe për qendrë të aftë që të dalin në tregun e punës. Për vitin 2021, dhe në këto momenti që flasim, ne kemi punësuar nga janari dhe deri në sot, pavarësisht 2200 punëkërkues të papunë. Sipas tij, aktualisht në zyrën e punësimit Durrës janë 430 vende të lira pune, duke theksuar kështu edhe strategjitë që përdor agjencia për të pasur vende vakante edhe në sektore të tjera, jo vetëm në ato të fasinërisë apo hotelerisë turizmit. Sot neve në zyrën e punës kemi 430 vende të lira pune, por neve po punojmë që të kemi vende të lira cilësore, sepse deri tani kemi punuar me pjesën e fasonerisë, pjesën e hotelerit, turizëm. Zyra e punës mbetet agjësia e cila ju vjen në ndihmë shumë të papunëve për të gjetur një vend vakant në përputhje me nevojat e tregut të punës.